Projeksionet e natës së zgjedhjeve italiane duke se nuk krijojnë dyshime. Italia devion djathas me Fratelli d'Italia si partia e parë me 26% të votave dhe që kryeson koalicionin e qendrës së djathtë, e ndjekur nga Partia Demokratike me 19.4%, kurse Lëvizja Cinque Stelle u rendit në vendin e tretë me 16.5%. Nga ana tjetër, Lega Norte Matteo Salvini bie në 8.5%, e ndjekur nga afër nga Forza Italia me 8%. Këta janë treguesit që dalin nga exit pollet dhe që japin qendrës së djathtë përparësi si në ulset e parlamentit ashtu edhe në senat, nga 41.5% deri në 45.5%, dhe që do të jetë qeveria më e djathtë politikisht që ka pasur vendi që nga lufta e dytë botërore. Zgjedhjet e parakohshme u nxitën pasi mosmarrveshjet e brendshme rrëzuan në muajin korrik qeverinë e Unitetit Kombëtar të ish kryeministrit Mario Draghi. Formimi i koalicioneve në Itali është një procedurë jashtëzakonisht e ngadalt, por perspektiva e një rezultati më të qartë do të thotë se ka pak gjasa të përsëritet 2018-a, kur u deshën pothuajse 3 muaj për të formuar koalicionin qeverisës. Parlamenti i ri do të mblidhet më 13 tetor. Pas kësaj date, presidenti i Republikës së Italisë, Sergio Mattarella, mund të filloj konsultimet me drejtuesit e partive për të diskutuar për kabinetin e ri qeveritar. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, ka uruar fitoren e koalicionit të djathtë në Itali. Berisha tha se fitoria Melonit është me vlerët konservatore më të arritura të shoqërive të lira. Në Itali, Giorgia Melonit, Matteo Salvinit, Silvio Berlusconit, aleat tan tradicional, sot Italia është në një moment historik. Giorgia Meloni, sipas votës së qytetarëve italian, do të jetë kryeministja reformatore e ardhshme e Italisë. Fitoria e zonjës Meloni dhe koalicionit që ajo udhëhoqi është fitore e vlerave konservatore më të rira të shoqërive të lira, fitore lirisë, familjes, adetarisë dhe adheut. Ndërkaq, Berisha shprehu mbështetje edhe për protestën organizuar nga nxënësit e kolegjit Mehmet Akif Ersoj. Sipas tij, kryeministri Edi Rama po vepron si vasali Erdoganit. Sot, në këtë paraqitje para jush duhet denoj dhe njëherë me ashpërsinë më të madhe qëndrimin cinik të ult të Edi Rams ndaj shkollave, ndaj arsimit privat në Shqipëri. Ky vasal i shpifur, i Erdogan, i presidentit të Turqis, i cili e konsideron Shqiprin si i vendë ku mund të urdhroj hapje dhe mbyllje shkollash, xhamishet tjerë, ka urdhruar mbyllje në një kolegji me parametrat më të mirë dhe një histori 26 vjeçare në Shqipëri, kolegjit Mehmet Akif. Në traditën e tij përverse morale, që është gënjeshtra, Edi Rama u tha shqiptarve se shkaku i mbylljes ishte se miku i tij me avionin e cilit u thonë e ka si taksi, ka bler godinën. Gënjeshtar kongenital, i lindur, i shpifur.
Tatuazhi në kraun e majt solli arrestimin e një trafikanti droge të rrezikshëm shqiptar, i cili jetonte dhe vepronte në Kolumbi. Bëhet fjalë për një nga më të kërkuarit të botës së krimit në Europë, Denis Klironomi, i njohur me Nof Konguçi. Ai u arrestua të dielën në Kolumbi, pasi ishte shpallur në kërkim nga Interpoli si antar i grupit Los Pachenka, që merret me trafik droge, emigrantësh dhe armësh. Klironomi u vu në pranga vetëm pasi u fotografua në balkonin e banesës ku qëndronte. Ata e trajtoi tatuazhin që kishte në kraun e majt, që e bëri dhe më të lehtë punën e policisë për të bërë identifikimin e tij. 3 vite më parë, Denis Klironomi ishte në listën që publikoi policia e shtetit shqiptar me 24 të kërkuar, pjesa më e madhe për vrasje. Ai bombahet në një burg të sigurisë të lartë në Bogota, ndërkohë që kanë përfunduar procedurat për ekstradimin e tij. Arsen Muskurti do të qëndrojë në burg pa afat, këtë ka vendosur gjykata e apelit të Tiranës duke rrëzuar në këtë mënyrë kërkesën e bërë nga avokati mbrojtës. Muskurti kërkonte që gjykata të caktonte burg me afat 30 ditë, me qëllim kryerjen e aktit eksperimenti psikologjik për verifikimin e gjendjes së shëndetit mendor. Meherët avokati pretendoi se autori ka përdorur medikamente për këto probleme. Ngjarja e rënë ndodhi në rrugën Islamalla në kryeqytet, pas ditën e 30 gushtit, teksa Arsen Muskurti hyri në agjencinë turistike të Vëllait dhe e qelloi për vdekje këtë të fundit së bashku me kunatën. Dy janë pistat kryesore, të cilën po heton policia në lidhje me ngjarjen e rënë, ku kryesorja është e një konflikti të mundshëm, të lidhur me biznesin e agjencisë turistike ku dhe ndodhi krimi. Në bazë të deklarimeve në qendrën kombëtare të biznesit, rezulton se vëllezërit Ditan dhe Arsen Muskurti kanë qenë bashkëpronar deri në vitin 2018, më pas agjencia i ka kaluar tërësisht në pronësi Ditan Muskurtit. Hakerat iranian të cilët sulmuan Shqipërinë, krahas sulmit në sistemin e kontrollëve të kufive TIMS, kanë hyrë dhe në sistemet e survejimit me kamera sigurie. Përmes faqes së tyre, hakerat iranian kanë publikuar disa video nga sistemi i kamerave të policisë së Tiranës, peshkopisë rinasit dhe pikat e kalimeve kufitare. Në pamje duke në ambiente të ndryshme në komisariate, e drejtori policie, pritet e qytetarëve apo dhomat e shoqërimit. Krahas videove data në kamera tregon se hakerat kanë pasur akses në muajt qershor, korri gusht dhe ditët e para të shtatorit. Këto video të reja janë shfaqur nga faqja e tyre aty ku dhe më herët janë publikuar, edhe të dhëna të tjera që u morën nga faqe zyrtare, mes të cilëve edhe posta elektronike ish drejtorit të policisë së shtetit Gledis Nano. Luane Art është pseudonimi që shqiptar në Angli i ka vënë vetes së tij. Ky person është ekspozuar nga gazetarët e Daily Mail pasi siguron udhëtimin e emigrantëve me gomone në Britani. Luane Art fiton rreth 1 milion pound në javë duke dërguar emigrant në Britani. Ai u tha gazetarëve, të cilët përballti u paraqiten si klient, se mund t'i merrte për 4500 pound secili dhe premtoi se autoritetet britanike do t'u jepnin ushqim, batanie dhe gjithçka që u nevojitëshin përpara se t'i vendosnin në një hotel. Duke të reguar se sa letësisht njerëzit mund të kalonin autoritetet, shqiptari ende i pa identifikuar u kap nga policia franceze disa orë më pas, mirë po u lirua mëngjesin tjetër për të rifiluar operacionet e ti. A është vetëm një nga personët që merret me këtë lloj trafikimi. Hetimi zbuloj se lufta bandave është e përhapur mes trafikantëve rival, që veprojnë si bosët e mafiave që luftojnë për kontrolin e kampeve të palishme dhe nisjen e zonave në plazhe. Më shumë se 3200 emigrant kanë kaluar kanalin anglez me varka të vogla deri më tani këtë vit, më shumë se sa kanë kaluar gjatë vitit 2021. Daily Mail zbuloj se industria kontrabandës po lulzon pavarësisht nga rreziqet dhe përpjeket për të penguar kalimet e palishme. Duke përfshirë largimin e shpejtë të shqiptarëve, kërkesat për azil të cilave refuzohen dhe planin e ngecur për të dërguar emigrant në Ruandë. Ministri e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ogerta Manastirliu ka inspektuar nga afër këtë të hënë investimet në Spitalin Rajonal të Elbasanit, ku tha se përfuqizohet rrjeti i pajisjeve radiologjike në spitale dhe poliklinika nga një investim prej 4.2 milion euro në gjithë Shqipërinë. Ne jemi duke ecur paralelisht në disa drejtime, jo vetëm për sa i përket përmirësimit të flotës ekzistuese të pajisjeve, por edhe për rritjen e teknologjisë së shërbimit të radiologjisë. Ndaj jo vetëm nëpërmjet investimit që ne jemi duke bërë në vlerën 4.2 milion euro në gjithë Shqipërinë për fuqizimin e shërbimit të radiologjisë me 18 grafi të reja, me 4 skanera, një angiograf i ri që është duke
duke u instaluar në Spitalin Rit Smundjeve të Brendshme në QSUT. Jemi duke fuqizuar ekipet tona mjekësore dhe stafet e tyre. Ndaj unë jam e kënaqur që edhe në Spitalin e Elbasanit në kuadër të atashimit të 100 mjekëve pas përfundimit pikërisht të specializimit janë atashuar 5 mjekë të rinj. Duke folur për investimet e reja, Manastir Liu tha se do të vijojnë dhe se do të zgjerohet kapaciteti në çdo spital. Ne do të vijojmë investimet. Ndaj planifikojmë që me buxhetin e vitit 2023 ne të fillojmë investimin në poliklinikën e qytetit, një investim i cili me të vërtet do përmirësoj shërbimin për sa i përket të gjithë kujdesit ambulator për qytetarët e Elbasanit, por nga ana tjetër do të japim mundësi që edhe të kemi edhe shërbime të reja ambulatore të vendosura në poliklinik, pasi ne duam dhe të zgjerojmë kapacitetet, qoftë kapacitetet pritëse në poliklinik, por gjithashtu edhe gamën e aparaturave të imazhërisë. Nxënësit e shkollës jo publike Mehmet Akif Ersoj kanë dalë sërish në protestë këtë të hënë për të kundërshtuar vendimin e qeverisë që vendosi mbylljen e këtij institucioni arsimor, me arsyetimin se ka identifikuar një sër shkeljes të legjislacionit në fushi. Nxënësit kanë marshuar mëngjesin e kësaj të hënë drejt Ministrisë së Arsimit për të kërkuar shfuqizimin e vendimit për mbylljen e shkollës. Ndërkohë kryeministri Edi Rama përmes një statusi në rrjetet sociale në Twitter shkruan se pronarët e shkollës private ndryshuan vendodhjen e godinës pa marrë leje. Nxënësit e shkollës së mbyllur të protestojnë kundër pronarëve që shitën godinën e shkollës dhe spostuan aktivitetin gjetkë pa marrë leje sipas ligjit të pa respektuar rregullat e parashikuara ligjërisht. Ministria e Arsimit dhe Sportit ka zbatuar ligjin si në raste të tjera. Sipas përfaqësuesve të institucionit, ky veprim është i padrejtë, pasi shkolla prej dy dekadash që nga viti 2004 vepron me cilësi dhe standarde më moderne, të cilat janë lehtësisht të verifikueshme nga kushdo. Nga kjo e hënë pritet një përkeqësim i motit në vend, IGJUM dhe SHMU parashikojnë rreshje të mëdha, ndërkohë që Ministria e Mbrojtjes dhe Mbrojtja Civile i bëjnë thirrje bashkive të marrin masa. Instituti i Gjeoshkencave si dhe Shërbimi Meteorologjik Ushtarak parashikojnë se java e fundit e muajit shtator do të karakterizohet nga rreshje shiu me intensitet shumë të lartë në qarkun e Shkodrës. Rreshje pritet të ketë edhe në 10 qarqe të tjera përveç se në Korçë. Sipas IGJUM, si pasojë e rreshjeve mund të ketë vërshime të shpejta të lumenjve të vegjël malor dhe rëshqitje të dherave, ndërsa në Lumenj, Drini dhe Buna, liçeni i Shkodrës dhe Drini i Lezhës pritet një rritje e prurjeve. Bazuar në këto të dhëna, Ministria e Mbrojtjes u kërkon strukturave të pushtetit vendor kontrollin e vazhdueshëm të sistemeve të kanaleve kulluese, të monitorojnë gjendjen e argjinaturave të lumenjve, digave dhe hidrovorve. Po ashtu, ky dikasteri u kërkon të mbajë në gatishmëri kapacitetet logjistike për përballimin e çdo situate të mundshme. Për aktivitetet ekonomike, kostoja orare për njësi pune në kohë të plotë në Shqipëri është më ulët se në vendet anëtare dhe kandidatet e Bashkimit Evropian. Sipas Instat, kostoja orare në vendin tonë është 3.1 euro, ku ndiqet nga Serbia dhe Bullgaria përkatësisht 6.2 dhe 6.5 euro. Norvegjia dhe Danimarka vlerësohen me koston mesatare orare më të lartë me 47.3 dhe 45.3 euro. Sipas Instat, nga rezultatet e anketës së kostos së punës gjatë vitit 2020, vlerësohet në Shqipëri në ndërmarrjet jo bujqësore me mbi 10 të punësuar me pagë, kostoja mesatare vjetore për njësi pune me kohë të plotë është 827.534 lekë. Gjatë vitit 2020, numri mesatar të punësuarve kundrejt një pagë për ndërmarrjet në studim është 376.099. Nëse numrin e të punësuarve me pagë më kohë të pjesme e konvertojmë në njësi pune me kohë të plot, atëherë numri të punësuarve në njësi pune me kohë të plot është 373.659 persona. Të punësuarit me pagë me kohë të plot përbëjnë 97.6% të punësuarve dhe të punësuarit me kohë të pjesme 1.9%. Përqindja praktikantëve raportuar nga ndërmarrjet në studim është shumë e ulët, 0.5%. Ndërmarrjet jo bujqësore me 10 të punësuarë më shumë me numrin më të madh të punësuarve me pagë janë në sektorin e industrisë përpunuese, tregtisë me shumicë e pakicë dhe arsimit. Numri mesatar vjetor i orëve të paguara të punës për njësi pune me kohë të plot është 2362 orë, ndërkohë që numri mesatar i orëve aktuale të punuara për njësi pune me kohë të plot është 2118 orë. Kostoja mesatare orare për njësi pune me kohë të plot rritet me rritjen e madhësisë së ndërmarrjes, e cila është më e lartë në ndërmarrjen jo bujqësore me 1000 të punësuar me pagë, rreth 490 lekë, dhe më ulët për ndërmarrjet jo bujqësore me 10 deri në 49 të punësuar me pagë, rreth 360 lekë.
Kryeministri Albin Kurti do të jetë kryetari i lëvizjeve të vendosjes edhe për një mandat 4 vjeçar, teksa fitojnë 98.6% në zgjedhjet e brendshme në parti. Sipas lëvizjeve të vendosjes përgjatë javëve në vijim, procesi do të vazhdojë me zgjedhjen e kryesive të qendrave e do të përfundojë në fund të muajit tetor me zgjedhjen e kryesisë së LVV në mbledhjen konstruktive të Këshillit të Përgjithshëm. Albulena Haxhiu do të jetë kryetare e Forumit të Gruas, teksa fitojnë me 94.55% të votave. Dërsa Beharia Shari do të jetë kreu i të rinjve të vetëvendosjes. Zgjedhjet në radhën në LVV u organizuan në mbi 200 vend votime, si dhe online për mërgatën, si pas parimit një antar një vot. Ministri punëve të jashtme të Serbisë Nikola Sekalovic deklaroi se Serbia nuk mund të pranojë rezultatet e referendumit në rajonet e Ukrainës, pasi do të ishte në kundërshtim me interesat shtetërore dhe kombëtare të Serbisë. Në katër rajonet e Ukrainës që pjesërisht kontrollohen nga Rusia, po mbahen referendumet e rrema ruse që kanë nisur më 23 shtator dhe do të vazhdojnë deri në më 27 shtator. Ky veprim konsiderohet i paligjshëm sipas ligjit ndërkombëtar dhe është dënuar nga Ukraina, Perëndimi dhe Organizata e Kombeve të Bashkuara. Shefi diplomacisë serbe tha po ashtu se në marginat e seancës së Asamblesë Shpërgjithshme të Kombeve të Bashkuara, Serbia dhe Rusia nënshkruan planin për konsultime për dy vitet e ardhshme. Ky është dokumenti i parë diplomatik i nivelit të lartë që Serbia dhe Rusia kanë nënshkruar që nga 24 shkurti, kur filloi dhe pushtimi rus i Ukrainës. Raportuesi për Serbinë në Parlamentin Evropian, Vladimir Bilčik, ka deklaruar se lajmi për nënshkrimin e marrëveshjes është një goditje e madhe për procesin e antarësimit të Ballkanit Perëndimor. Deputetja e Parlamentit Evropian, Viola von Kramon, vlerësoi se ky mund të jetë një sinjal për ngrirjen e negociatave për antarësimin e Serbisë në BE, sepse sipas saj hyrja në blok nuk mund të bëhet përmes Moskës. Serbia është një shtet që varet nga gazi rus dhe sondazhet tregojnë mbështetjet madhe të popullsisë serbe për Rusinë, pavarësisht faktit se ndihmën më të madhe ky shtet e merr nga Perëndimi. Fjalimi i ministrit të jashtëm rus Sergei Lavrov në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara ishte një akt akuzë kundër Shteteve të Bashkuara dhe ku Moska pohon arsyet e vërteta të luftës në Ukrainë, por që gjithmonë prej presidentit Putin është përcaktuar si një operacion ushtarak special. Nga foltorja kreu i diplomacisë ruse Lavrov ishte shumë i qartë. Rusofobia zyrtare e Perëndimit ka arritur në nivele groteske të papara më parë. Ata nuk ngurojnë të deklarojnë qëllimin e tyre dhe dëshirën për një disfatë ushtarake të Rusisë, deri dhe për të na shkatëruar dhe për të coptuar vendin tonë. Në vend të dialogut, vazhdoi shefi i diplomacisë ruse, ne duhet përballemi me dezinformatat dhe gënjeshtrat e Perëndimit, që minojnë besimin në ligjet dhe institucionet ndërkombëtare. Për Lavrov, Washingtoni është gjithashtu diktaturë mbi Europë. Ndërkohë në Rusi, policia ka ndaluar më shumë se 7000 aktivistë që demonstrojnë në qytete të ndryshme kundër ndërhyrjes në Ukrainë. Gjithashtu rezervistë rus që janë përgjigjur mobilizimit po mbrinë në njësitë ushtarake për stërvitje. Presidenti rus Putin sapo ka nënshkruar disa amendamente në legjislacionin penal që parashikojnë deri në 10 vite burg për ushtarët që dezertojnë apo refuzojnë të mobilizohen. Por me mira janë dhe ata që po largohen nga vendi. BBC raporton se ka radh 10 kilometra të gjata në kufi për të hyrë në Gjeorgji. Finlanda ka bërë të ditur gjithashtu se numri i rusëve që kanë hyrë në vend është dyfishuar. Në Europë njerëzit kanë dalë në rrugë për Mahsa Amini, vajzën e re kurdo-iraniane, që vdish pasi u arrestua nga policia morale e Tehranit për mos mbajtjen e mbulesës sipas ligjit të Republikës Islamike. Nga Parisi në Stockholm, dhjetra njerëz u arrestuan krahas qytetarëve iranian që vuajnë nga grushti i fortë i regjimit në Iran. Në Stockholm rrugët ishin të mbushura me foto të vajzës, flamuj kombëtar iranian dhe ato të partisë kryesore opozitare Mojahedin. Ndërkohë Irani është në kaos. Numri të vdekurve pas 8 ditësh protestës për vdekjen e Amini, po rritet dita ditës. Televizioni shtetëror flet për 35 viktima, por sipas disa QRSH-ve, numri të vdekurve është mbi 50. Partia kryesore reformiste iraniane i ka kërkuar shtetit të revokojë ligjin për shamin e detyrueshme, i cili që nga viti 1983 i detyron gratë iraniane dhe të huaja, pavarësisht nga feja e tyre të dalin me kokë të mbuluar. Mahsa Amini, 22 vjeç, u arrestua nga policia morale më 13 shtator në Teheran për veshje të papërshtatshme. Ajo vdish pas 3 ditësh në koma në spital. Ndërkohë regjimi iranian, duke dashur të tregojë mbështetje popullore që gëzon, ka organizuar antimitingje në favor të ajotollave dhe mbulesës së detyrueshme për gratë. Mbështetësit kërkuan që të ekzekutohen ata që dalin kundër mbulesës për gratë. Presidenti iranian Ebrahim Raisi
I ka cilësuar protestuesit e këtyre ditve si armiqtë të shtetit, të cilët sipas tij duan të krijojnë trezira. Duke ndjekur rrugën e bashkëdhetarëve të tyre, dhjetra iranian protestuan duke prerë flokët dhe duke djegur hijabin para ambasadës iraniane në Bruksel. Protesta ka patur edhe jashtë ambasadës në Norvegji. Rihanna do të jetë në qendër të skenës në shfaqjen e pjesës së dytë të Super Bowl të shkurtit. Këngëtarja, cila nuk pranoi të performonte në shfaqjen e pjesës së parë të Super Bowl 2019 për shkak të solidaritetit ndaj protestave të qendërmbrojtjes të futbollit amerikan Colin Kaepernick, do të kryesojë Super Bowl 2023. Super Bowl do të zhvillohet në State Farm Stadium në Glendale, Arizona, më 12 shkurt. Pas viteve të sponsorizimit të Pepsi, shfaqja e ardhshme e pjesës së parë do të sponsorizohet nga Apple Music. Rihanna më herë tha se hodhi poshtë një mundësi të ngjashme për Super Bowl 2019, i cili përfundimisht ishte titulluar nga Maroon 5. Në ato kohë shumë artistë shprehen mbështetje për Kaepernick, ish mbrojtësin e San Francisco's 49ers. Protestat e himnit kombëtar, të cilit në 2016 ndezën debat në të gjithë futbollin. Nuk guxoja ta bëja këtë. Për çfarë? Kush përfiton nga kjo? Jo njerëzit e mi. Unë thjesht nuk mund të isha një këngëtar e shitur. Nuk mund të isha një nxitës. Ka gjëra brenda asaj organizate me të cilat nuk pajtohen fare, dhe isha nuk do të shkoj dhe të shërbej atyre në asnjë mënyrë, tha Rihanna. Me shitjet prej më shumë se 250 milion disjesh në mbar botën, Rihanna renditet si një nga artistet femra më të shitura ndonjëherë. Albumi i saj i fundit ishte Anti i vitit 2016. Nuk dihet nëse janë duke nisur një romans, mirë po rrjeti po zihen pas publikimit të disa fotove. Khloe Kardashian është parë shumë pranë aktorit Michelle. Ylli Kardashian si ishte e pranishme në javën e modës në Milano këtë fundjavë me nënën Kris Jenner dhe mbesat e niprit për të parë sfilatën e motrës Kim Kardashian, me Dolce & Gabbana në festimin e partneritetit të saj me markën luksoze të modës. Teksa Kim ishte në skenë, Khloe ishte e zënë duke shkaktuar një zhurmë në prapa skenë në praninë aktorit italian. Në një foto të bërë publike, Michelle shihet së bashku me Khloe Kardashian. Fotoja ka bërë që të ketë komente të shumta nga fansat, duke shpresuar se Khloe ka gjetur një partner të ri, pas ndarjes nga i dashuri Tristra Thompson. Ndërkaq, Khloe është duke kaluar një periudhë të vështirë pasi mësoi se partneri i saj dhe babai i dy fëmijëve e tradhtoi sërish. Ka një metaforë shumë interesante në sport, e cila ka marrë jetën nga voleboli. Ajo lidhet me lojtarin e gjashtë, pasuesi në këtë sport, që me rregullat e reja është me bluzë ndryshe në fush. Pak a shumë pasuesi duhet të gjejë kohën e duhur të gjuajzve, shuterve, duke ajo pasuar topin në perimetrin e plot të rjetës për të shmangur kundërshtarin dhe për të shënuar. Të ngresh topin do të thotë të pasosh në kohën dhe vendin e duhur për të shënuar. Fatmirësisht, presidenti Vučić e ka bërë një gjë të tillë për shqiptarët me performancën e fundit në sesionin e OKB-s. Ai ka marrë goditje të mëdha dhe tashmë po futet me të drejta të plota te autokratët e tipit Orban. Në mes të luftës së ashpër, mobilizimi të rezervistëve të ushtrisë ruse, që po kundërshtohet dhe nga vetë deputetët e saj, ministri e jashtme e Serbisë nënshkruan planin për bashkëpunimin në të ardhmen me Rusinë. Kaq ka mjaftuar që raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, t'i vendos pikat mbi. Përmes një cicerime në Twitter, ajo tha se është një skandal i rënd, dhe madje shkoi më tej duke i dhënë një mesazh BE-s për t'ia ngrirë Serbisë udhën e integrimit. Por kjo nuk duket ende në një gjë kur mendon se presidenti serb e përshfaqi vete në formën më të shëmtuar ose as pak të mirë ditë të fundit, pasi e mori fjalën pas presidentit Ukrainas Volodymyr Zelenski, si njëri prej pak aleatëve të mbetur dogmatik rus. Si që ndodhe dhe tek ne, ndryshe folën mediat shtetërore serbe, që e ngritën apoteoz dhe ndryshe opozita që tashmë ka gjithnjë e më pak burime. Dhe Vučić nuk zhgënjeu as pak, pasi i bëri një karshillëk mbar botëror BE-s, kur Ukrainën e krahasoi me Kosovën, duke përcjell gati një incident diplomatik, dhe e dyta, zgjati karrotën kur tha se përkushtimi i Republikës së Serbisë është total ndaj BE-s.
Me fjalën dhe performancën e tij, serbët i dhuruan një asist shqiptarve. Sërish po marrim një simbolik sportive, por Eduard Trokitën për argumentat i jashtësensit presidentin e tyre në fund fjalimit, referuar mediave serbe. Vučić e përfundoi fjalimin triumfator me sloganin "Roft Serbia". Mediat proshtetërore theksuan se fjalimi i Vučić është shikuar në YouTube 3 herë më shumë se fjalimi i Zelenskit, në raport me numrin e banorëve serb. Dhe se sipas rrëfimit të tyre, vetëm adresa e Joe Biden ishte më superiore se ajo e Vučić. Në fakt, problemi më i madh i Serbisë, veç deklaratave të tij, ishte një element që kaloi pa vërejtur. Shumësia e karikeve bosh në momentin kur fliste pasardhësi një presidence që angazhonte të paangazhuarit. Duke u kthyer në temën tonë, Vučić, ashtu si në New York, për ditë më shumë po i ngre topin faktorit shqiptar për të treguar se Serbia institucionale nuk ndryshon dhe udha e saj në ditët tona është në anën e gabuar të konjunkturave historike. Mbajtja një këmbe të ëndra e BE-s që po e ndiq gjithsesi në dialog me Kosovën dhe po i lejon hapjen e kapitujve të integrimit dhe tjetra me Rusin, me të cilin mbush problemet ekonomike, por dhe që i garanton forcën, po bëhet e lodhshme por dhe disi hipokrite. Dhe shqiptarët nuk po din ta shfrytëzojnë këtë përçarje të frikshme mes tyre. Nga ana tjetër, deklarimi zyrtar i Shqipërisë përmes Ramës, kryeministrit të saj, ishte i duri, ashtu si nga çdo segment i shtetit shqiptar. Por Kosova jo vetëm nuk reagoi dhe jo vetëm nuk përfiton, por po e mbulon me heshtje. Nëse fjala e kryeministrit në asamblenë e përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara pro Kosovës dhe kërkesën për rrëzimin e raportit të Dick Martit për trafik organesh në Kosovë, si dhe miratimin e një raporti të ri në OKB, që sadopak do të zhbëj ato dëmet shkaktuara nga raporti fiktiv i Dick Martit, po thuajse nuk u vlerësua. Politika e Kosovës harxhon në raste të tjera slogane të tjera boshe ndaj Tiranës. Mbase ish konsulli e Kosovës në SBA Vlora Qitaku, do të ishte një zë sporadik, por u tregua kuptim plot kur e kritikoi presidenten e Kosovës Vjosa Osmani, kryeministrin Albin Kurti dhe ministrin e jashtme dhe diasporës Donika Grvalla Shvarc, që dukshëm nuk po bashkëpunojnë siç duhet me Shqipërinë, por duket qartazi se po mbajnë një lloj karshillëku që nuk i intereson askujt, sidomos në këtë kohë që po sill lajme me shpejtësi gati të Hermesit. Për fat të keq, shumë syresh jo të duhurat. Dhe më keq akoma dhe kur serbët me Vučić na ngrej topin, ne dalim huq, sepse duam të mbajmë pushtetin e autokratëve. Mbi nevojën e madhe që ka Kosova dhe Shqipëria të bashkëpunojnë shumë nga afër realisht. Edhe një Rama, Kurti, Osmani janë të përkohshëm. Kosova është për tej kohës dhe që po del disi huq, edhe kur Vučić u angre topin, si në rastin e fundit në OKB.